Kjo grua pi uthull molle para gjumit për një vit, ja se çfarë ndolli më vonë. Kur të zgjoheni në mëngjes, do të zhduken dhimbjet e barkut dhe të lukthit, por edhe era e keqe, niveli i lartë i inflamacioneve, kohë pas kohe do ta keni më të lehtë edhe të humbisni kilogramë të tepër, citon Elfline. Por cilësia e mirë e uthullës së mollës është gjithashtu efektive edhe në mbajtjen larg të një sër komplikacionesh. Nëse ndjeni uri para gjumit, duke u bazuar në ekspert, obeziteti është i lidhur ngushtë me gjumin. Sa më shumë peshë të ketë një njeri, aq më shumë probleme me gjumin do të ketë ai në shëndetin e tij. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Uthulla e mollës ka aftësi të jashtëzakonshme ushqyese nëse përdoret si duhet edhe në mbikëqyrjen e një eksperti. Kështu, përfitimet kryesore që ajo do t'jap për shëndetin tuaj do ta kthejnë atë në një aleat të vlefshëm në reduktimin e stresit, problemeve të oreksit ose dhe grumbullimin dhjamor të trupit. Uthulla gjithashtu përmban edhe pektin që relakson trurin, kështu që kur ndjeni të uritur përpara se të shkoni për të fjetur, hiqni dorë nga çokolladat ose edhe përzierjet e shtrenjta. Një lugje dhe uthull molle tretur në një gotë me ujë mund të konsumohet si një formë parandaluese e këtyre shqetësimeve. Uthulla e mollës mund të lehtësojë dhimbjet tuaja të fytit. Bakteriet përgjegjëse për dhimbjet e fytit nuk mbijetojnë dot në një ambient ku ka uthull molle. Merrni një lugë çaji uthull molle dhe tresni atë në një gotë me ujë dhe gjithashtu e konsumoni në mënyrë të rregullt. Lemza do të zhduket më lehtë me përdorimin e uthullës së mollës. Uthulla e mollës do të stimulojë kështu nervat përgjegjës për lemzën dhe shijimi i uthullës së mollës do të bëjë që nervat do të harrojnë kështu edhe komplikacionet e lemzës. Një lugë çaji me uthull molle tretur në një filxhan me ujë mjafton për të ndaluar këtë shqetësim. Uthulla e mollës do ju çlirojë gjithashtu edhe hundët tuaja të zëna. Uthulla e mollës është e pasur me magnez, kalium, vitaminën B1, B2, gjithashtu edhe vitaminën A dhe E. Pastron mukozën dhe sinuset. Mjafton të përzieni një lugë çaji uthull molle në një gotë me ujë dhe ta konsumoni atë çdo mbrëmje. Uthulla e mollës do të ndihmojë kështu në ribalancimin e niveleve të acidit në stomak. Uthulla e mollës ka një aftësi shumë të mirë rregulluese në nivelet e acideve të stomakut. Thjesht duhet të përzieni një lugë çaji uthull molle të tretur në një gotë me ujë dhe ta pini atë çdo mbrëmje. Uthulla e mollës e tretur në ujë mund të rregullojë gjithashtu edhe erën e keqe të frymëmarrjes suaj. Bakteriet në gojën tuaj mund të jenë shkaku i erës së keqe të saj. Siç e përmendëm edhe më herët, uthulla e mollës mund të largojë bakteriet në gojën tuaj dhe të rifreskojë kështu edhe higjienën e saj. Ju duhet të merrni një lugë çaji uthull molle, ta tresni në ujë dhe të bëni gargar. Kjo është një mundësi shumë e mirë për të përmirësuar edhe higjienën tuaj orale. Uthulla e mollës mund të reduktojë gjithashtu edhe komplikacionet e shëndetit të stomakut. Uthulla e mollës mund t'ju ndihmojë që të harroni pagjumsinë gjatë natës që shkaktohet nga dhimbja e stomakut. Ju nuk do të keni nevojë për problemet me gazrat në stomak dhe shtrëngimet e tij. Mjafton të përzieni një lugë çaji uthull molle në një filxhan me ujë të ngrohtë dhe ta pini atë çdo mbrëmje. Gjithashtu, nëse vuani nga keqtretja, uthulla e mollës gjithashtu mund të jetë një aleat shumë i mirë për tretjen tuaj. Pagjumësia është e lidhur ngushtë edhe me digestionin. Uthulla e mollës ju ndihmon kundër problemit të fryrjes edhe të përzierave. Përzieni një lugë çaji uthull molle me mjalt në një gotë me ujë të ngrohtë. Kështu, përfitimet e saj mund të jenë vërtet efektive kundër keqtretjes dhe komplikacioneve të tyre. Uthulla e mollës mund të cilësohet një aleat e vlefshme edhe në reduktimin e problemeve të nyjeve. Mungesa e kaliumit konsiderohet një nga shkaqet kryesore të dhimbjeve të nyjeve. Për fat të mirë, uthulla e mollës është e pasur me kalium që ka aftësinë të reduktojë edhe të rregullojë balancin e qëndrimit në trup, duke mbajtur larg kështu edhe komplikacionet që shkaktojnë probleme me nyjet. Uthulla e mollës mund të jetë një aleat shumë e mirë kundër lohatjeve të niveleve të sheqerit në trup.
Nivelet e larta të sheqerit në trup kanë një aleat të keq, siç është edhe ushqyerja e pakontrolluar. Për njerëzit që vuajnë nga ky shqetësim, uthulla e mollës mund të përmirësojë nivelet e ndjeshme dhe të reduktojë luhatje të tilla. Ju duhet të merrni rregullisht të paktën një lugë çaji uthullmolle të tretur në një gotë me ujë. Është një mundësi e mirë, por kjo nuk do të thotë se ajo do ta trajtojë përfundimisht atë. Uthulla e mollës është një nga produktet që prodhohet nga molla e grimcuar dhe më pas e fermentuar. Sheqeri, majaja dhe është gjithashtu një përbërës kryesor i turshive, marmalatave, salcave të ndryshme, gjithashtu edhe gatimeve të shijshme. Përdorime të tilla mund t'japin rezultate fantastike në rigjenerimin e shëndetit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve. Në këtë video, sipas WebMed, do të rendisim përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj nga përdorimi i uthullës së mollës. Ajo është e pasur me element të shëndetshëm. Përbërësi kryesor aktiv i uthullës së mollës është gjithashtu edhe acidi acetik, që i jep asaj edhe një aromë të fuqishme. Studimet nxorën në pas se ky acid është përgjegjës edhe për përfitime shëndetësore që përmban 5 deri në 6% të acidit acetik. Gjithashtu, uthulla e mollës është një produkt shumë i mirë kundër bakterieve të dëmshme dhe mund t'japë rezultate të kënaqshme në organizmin tuaj. Uthulla e mollës mund të largojë kështu edhe patogjenët dhe lloje të ndryshme të bakterieve. Vepron si një ruajtës shumë i mirë i ushqimit edhe mund të forcojë në mënyrë të kontrolluar shëndetin tuaj. Uthulla e mollës është një aleat e organizmit edhe kundër luhatjeve të sheqerit në trup. Uthulla e mollës mund të jetë një lehtësues për njerëzit që kanë luhatje të sheqerit, i cili karakterizohet nga nivele të larta të sheqerit të shkaktuar nga rezistenca ndaj insulinës ose paaftësia e trupit për të rregulluar dhe prodhuar insulinën. Edhe një provë klinike e vitit 2019 rekomandoi përdorimin e uthullës së mollës brenda normës së lejuar, që mund të ketë një efekt lehtësues kundër këtyre shqetësimeve. Gjithashtu është e rëndësishme që nëse vuani nga luhatjet e sheqerit dhe doni të përdorni uthullën e mollës, të konsultoheni më parë me mjekun tuaj. Uthulla e mollës do ju ndihmojë gjithashtu në humbjen e kilogramëve të tepërt. Ullumtimet kanë treguar se uthulla e mollës mund të rrisë ndjeshmërinë e ngopjes dhe të përfundimisht t'ju bëjë që të keni më pak uri dhe të merrni më pak kalori gjatë ditës. Sipas një rishikimi, ata që morën uthull molle në një vakt patën një performancë më të mirë të tretjes, reduktim të yndyrnave për shkak të kalorive më të pakta të konsumuara dhe një menaxhim më të mirë të peshës së tyre trupore. Gjë që falë përdorimit të uthullës së mollës mund të përmirësojë edhe organizmin tuaj në tërësi. Uthulla e mollës mund të cilësohet si një produkt fantastik edhe kundër problemeve kardiake. Problemet e zemrës janë një nga shkaqet kryesore më të mëdha të humbjes së jetës, të cilat mund të reduktohen dhe mund të mbahen më lehtë nën kontroll me përdorimin e uthullës së mollës. Uthulla e mollës është një aleat e çmuar e organizmit kundër këtyre komplikacioneve, citon WebMed. Uthulla e mollës mund të përmirësojë gjithashtu edhe shëndetin tuaj të lëkurës. Uthulla e mollës mund të përdoret edhe si një trajtim tipik për problemet e lëkurës të tilla si ekzemat dhe lëkura e thatë. Lëkura ka një aciditet të lartë nga natyra, megjithatë mund të jetë edhe më pak acide për njerëzit që kanë ekzema. Aplikimi i uthullës së mollës të tretur mund t'japë rezultate fantastike në gjendjen e lëkurës suaj, të mbajë larg inflamacionet e saj dhe të reduktojë gjithashtu edhe komplikacionet. Përdorimet të tilla të uthullës së mollës mund të jenë alternativat më të mira që mund të ofrojë ky përdorim i veçantë i saj. Por nëse doni ta përdorni për trajtime të shëndetit, ju bëjmë dije se është e rëndësishme të konsultoheni me mjekun tuaj, sidomos nëse merrni medikamente të caktuara, pasi përdorimet e gabuara mund të kundërveprojnë edhe me çështjen tuaj imunitare, citon Healthyside. Ndaj përdoreni gjithmonë me kujdes dhe brenda sasive të rekomanduara për të evituar gabimet në përdorim. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tu.